Për Amerika. Po prova morë, shala dhe së përshmi. E kalë sa ma mirë. Falenderit shumë. Shka me po, shka me po. Falenderit. Falenderit. Po të trujnë. Po po shtu po kështu. Po të trujnë. Doj, një fshet një. A do vëllëm të burë të? Po po. A ti që ti të njështë? Falë e vonë cilë. Ha, që pa, dhe në kërtanë.